Miku i ngushtë, ideas Melisës dhe Anës, paralajmëron bomben e rradhës. Miku i ngushtë i konkurrenteve Teja, Melisa dhe Ana, Ardit Cuni, ka folur rreth ngjarjeve të fundit në emisionin Për’puthen, pas të fotografive të Beartit dhe Tejas. Ai në një postim të bërë në profilin e tij në Instagram ka paralajmëruar se do të ketë edhe disa fakte të tjera të cilat tregojnë që produksioni i ka detyruar që të jenë çift me Andin. Një nga deklaratat dëgjova që thuhej, në asnjë mënyrë nuk ndodh që një televizor të kushtëzojnë të flasësh të vërtetën apo të detyrojnë, ndërsa pak më poshtë ndalohet rreptësishtë të flasësh me palë të treta, informacionet që dolin brenda produksionit, ku ka koherencë. Unë mendoj se janë duke shmangur fotografit e më dha, pra mungojnë gjërat e vërteta, shkroja e. Gjithashtu, a i tha që nuk dëshiron t'i dalë askujt në mbrojtje dhe që publikut janë duke i paraqitur skena të shëmtuara. Nuk kam koment me këto skena ka ishte shëmtuara që i servir një publikut. As nuk me intereson të dalë në mbrojtje të askujt. Fajtorët janë fajtor, po produksionit i lezeton të shumë ku të futëshin në për giveaway për të shtuar ndjekësit, apo tag në për çdo foto me detyrim për pak më shumë like. Shtoja e, madja e, paralajmëroi se çudia më e madhe zgjat vetëm 3 ditë. E si përfundim, çudia më e madhe zgjat vetëm 3 ditë. Sot i bie e treta më duket. Përfundoja.